Faleminderit kryetare. Në fakt do kisha preferuar që ministri të ishte këtu, siç është edhe rregulloria e kuvendit, sepse siç ishte ministri prezantues, do ishte mirë dhe të na dëgjonte aq më tepër që i do t'i adresohesh atij. Ajo që ne kalojmë sot është pikërisht një marrëveshje që në titullin e vet ka qytetarët, barazia, të drejtat dhe vlerat. Nuk mendoj se ka ndonjë vlerë më të madhe dhe në një moment më të madh që tregon një vend të qytetëruar se sa ruajtja e trashëgimisë kulturore, se sa përçimi i trashëgimisë kulturore të paprekshme tek brezat e ardhshëm dhe se sa investimi që trashëgimia kulturore të lartësohet dhe të njihet kudo në botë. Dhe besoj këtu nuk ndahemi dhe nuk duhet ndahemi politikisht, dhe më vjen keq që gjatë qeverisjes tuaj kultura, trashëgimia kulturore është kthyer në një temë debati të nxehtë, ndërkohë që duhet ishte një temë që të na bashkonte të gjithë dhe vendimarrja të ishte një vendimarrje sa më konsensuale. Ditën e martë ka marrë pjesë në një digjesë publike që organizonte Ministria e Zotit Gonxhe. Ishte hera e parë në fakt që ata e kishin të hapur dhe e njoftonin, dhe është një ndryshim i mirë në krahasim me kohën kur ishte zonja Margariti, që gjërat nuk ishin transparente dhe marrëveshjet ishin sekrete, dhe unë pata mundësinë që të isha pjesë e kësaj dëgjese dhe të shpreha gjithë shqetësimet për planin e menaxhimit të parkut arkeologjik të Bylisit dhe qytetit antik të Klosit. Bëhet fjalë për një projekt të bashkimit evropian ku janë marrë 6 milion euro. Për të qënë precize, 6.250.000 euro. Një projekt që ka 3 vjetë e 6 muaj që implementohet, që janë hargjuar 900.000 euro dhe që nuk është bërë asgjë. Janë hargjuar 900.000 euro vetëm në paga, në rroga, në dieta, në udhëtime, në shpenzime operative, por asgjë që lidhet me trashëgiminë kulturore. Plani i menaxhimit, ai që u prezantua në fakt dhe ai që po punohet dhe uroj që të ndryshohet, sidomos mbas kritikave të shumta që ne i bëm bashkë me një grup arkeologësh në digjesën publike, parashikon dhënien me koncesion. Pra parashikon një fondacion i cili ngrihet nëpërmjet Ministrisë së Kulturës dhe një partneri strategjik për të administruar dhe për të menaxhuar Klosin dhe qytet dhe parkun arkeologjik të Bylisit. Duke qenë se parat janë, duke qenë se Bashkimi Evropian i ka dhënë parat, dhe arsyeja thelbësore të cilën e kanë përdorur si arsye për dhënë me koncesion, pra që ne s'kemi parat dhe duhet ta japim me koncesion për të marrë parat, ka rënë, sepse parat janë. Mjafton vullneti shtetëror i Ministrisë së Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit që këto para ti mirë menaxhoj. Asetet janë. Ne kemi studius të jashtëzakonshëm, arkeolog të jashtëzakonshëm, profesionistë shumë të mirë, të cilët mund të bëjnë jo vetëm planin e menaxhimit, por mund të drejtojnë kërkimet në Bylis, mund të përgatisin dosjen e Bylisit për në UNESCO. Ishte për të ardhur keq se si gjitha ato para pagueshin dhe ai plan menaxhimi nuk ishte një fjalë për UNESCO-n. Nuk parashikonte asgjë për ta çuar Bylisin, për t'i përgatitur një dosje për në UNESCO. Dhe këtë unë e kuptova sepse ata e kishin planin me koncesion dhe UNESCO nuk e pranon koncesionin. UNESCO nuk e pranon koncesionin dhe këtë e ka shprehu qartësisht në raportin që ka bërë për Butrintin. Dhe fatkeqësisht ai raport që gjykata kushtetuese e ignoroi, thot qartësisht. Konventa e Parisit e thot qartësisht dhe e kërkon që duhet të jetë një komitet ndërministror, ku fondacionet mund të japin vetëm donacione, por nuk mund të administrojnë dhe nuk mund të zëvendësojnë shtetin pal në marrëdhënie me UNESCO. Në korrik të këtij viti, në Indi do të mblidhet konferenca e UNESCO-s dhe ka Butrintin. Dhe një nga rreziqet është që Butrinti shumë shpejt të vihet në listën e pasurive në rrezik. Dhe kjo fal kokforcisë tuaj për ta dhënë atë me koncesion. Ndërkohë që shikoni të njëjtën gjë tek Bylisi. Mua më pëlqeu në fakt qasja e dy zëvendësministrave të rinj,
ndoshta dhe mosha e tyre i bënd që tishin më pranus, se si thanë që do të shikonin dhe do të merin parasysht një menaxhim shtetror. Ka Shqipëria resurset jashtëzakonshme njerëzore. Do t'ju them një rast që më ndodhi jo më larkë se dje. Shkova në një restorant dhe kamarieri më pyet dhe më thot, ju jeni Ina Zhupa që merreni me Butrintin? Po, e thash. Tha, unë jam arkeolog dhe punoj kamarier, quaj Gledis Muça. Është arkeolog dhe punon kamarier, sepse nuk ka vend për ne, tha. Sepse këta marrin të huajt, sepse ju Butrintin ja dhat Hoxhesit, Hernandesit, me ekipet e veta nga Peruja, nga Anglia, dhe nuk ishte vend për studentët tanë, për arkeologët tanë, nga shkolla shqiptare e arkeologjisë, që është një nga shkollat më të nderuara në Europë. S'kishte vend, dhe s'ka vend, sepse prapi bëni gati për koncension, ndërkohë që Shqipëria është e pasur me parëshe arkeologjike, është e pasur me punë për arkeologët shqiptarë. Dhe normalisht duke mos pasur punë për një arkeolog që diplomohet me 9.2 dhe të tjerët nuk do të shtynë që të shkojnë drejt këtij shkollimi. Dhe kështu do të shuajmë këtë shkollë të arkeologjisë shqiptare që është thesar që na duhet për treguar vlerat, kulturën, identitetin, historinë tonë brezave të ardhshëm. Dhe pastaj do të vini këtu dhe të thoni çfarë politika është të bëjmë që të shkojnë në shkollën e arkeologjisë. Ja pra, politikat që duhet bëni, është politika që t'i punësoni sot dhe që t'ja jepni studiusve dhe arkeologve shqiptarë që të bëjnë plane menaxhimi dhe që të menaxhojnë trashëgiminë tonë kulturore. Dhe jo t'ja jepni atë me koncension, që t'a marrin të tjerët dhe t'a shpërdorojnë për të fituar më shumë para, për t'a trajtuar si mall tregu dhe jo si xhevair për t'a ruajtur për brezat e ardhshëm. Unë ja u thash edhe në dëgjes dhe e them dhe sot këtu para ju kolegëve deputet që uroj të bëni advokimin e trashëgiminisë kulturore dhe tek ministri dhe tek mazhoranca në përgjithësi. Kjo nuk është çështje partiake. Dhe unë personalisht para partisë dua Shqipërinë. Kjo është një çështje kombëtare që ne nuk duhet na ndaj, ne duhet na bashkoj. Unë kam parë vullnetin tuaj për të vjedhur në çdo lloj hapësire. Vullnetin e qeverisë, sa herë ka një tender, ti marrin maksimumin, sa herë ka një plan menaxhimi, ta çojnë në koncension. Por të paktën tek trashëgimia kulturore mbani dorën. Mbani dorën sepse do t'ja ulini trashëgim fëmijëve tuaj, nipërve tuaj. Përveç parave që do t'i lini, po ka nevojë edhe për pak krenari që janë shqiptar. Ka nevojë edhe për pak histori. Ka nevojë edhe për atë identitetin e të parëve të vetë, ta dinë, ta njohin, ta shikojnë, ta prekin. Nuk ka nevojë qytetet antike, parket arkeologjike që ju të bëni dyqane suvenirësh. Nuk ka nevojë që të vini ekrane ku tregoni histori, po ka nevojë të prekin objekte, ta shikojnë si kanë jetuar të parët tanë. Ka nevojë që të kuptojnë si ka ecur qytetërimi. Dhe këtë e kuptojnë duke qenë vetë në parëshet arkeologjike, dhe ju duke parë këto qëndrat e vizitorve që thoni ju edhe këto ekranet. Ato janë një aneks, por nuk duhet të jenë thelbi. Ekonomia nuk është thelbi i trashëgiminisë kulturore, por është historia, identiteti, ajo që tregon se çfarë jemi dhe ku duam të shkojmë. Kështu që pra andaj do të kisha dashur që Zoti Gonxhe të ishte këtu për t'i kërkuar që mos të vazhdonte me të njëjtën rrugë që kishte para arsja e vet, sepse sot për sot në Shqipëri ka vetëm një organizatje ka statusin partner strategjik në trashëgiminë kulturore. Dhe çdo koncesion që bëhet sot për sot është koncesion i atribuar për ADF-n, që ka marr Butrintin, që ka planin menaxhimit Durrësit, që përgatitet të marrë Bylisin. Dhe kjo nuk është normale. Ne nuk mund të zëvendësojmë UNESCO-n me ADF-n. Ne duhet të qëndrojmë tek parimet që ta mbrojmë trashëgiminë kulturore, ta mbajmë në UNESCO, të regjistrojmë sa më shumë site në UNESCO dhe t'ia trashëgojmë brezave të ardhshëm. Dhe jo ta bëjmë atë një mall tregu, një portofol financiar të një organizate caktuar, cila do qoftë ajo,
që t'i nxjerri maksimumin në para dhe në kredite. Dhe është një detyrë që qytetarët na e kanë besuar dhe për cilën ne nesër do të gjykohemi, për mirë apo për keq. Ju e zgjini nga cila anë e historisë do të qëndroni. Faleminderit.